Tuar nga një për eksponentët krimit organizuar dhe vendngjarjen e shikoni vetë. Pra është persona që ju keni denoncuar ditën e derës? Pa diskutim, janë një grup personash, shtabi i vetëm elektoral i Taulan Ballës në qytetin e Elbasanit. Automjeti i cili po shpëndante para në qytetin e Elbasanit, lajmi 5 maj dhe me një shpërndalimi i automjetit ku dhe më pas ka pasur dhe shkëpim zjarri.